Të nderuar deputete, të nderuar deputet, konstatoj se në salë jemi të pranishëm 100 deputet. Pas aktgjykimit të gjykatës kushtetuese që e solli dje, sot u mblodhëm me përfaqësuesit e subjekteve politike për një konsult paraprake. Të gjithë ishin të mendimit që seanca sot të ndërpritet, pasi të mbahet nesër takimi i liderëve politik që është ftuar nga subjekti më i madh politik, të vazhdojmë me seancën me 29/6/2005 në ora 11. Urojmë që gjendet një të jepet fund këtij parangërçi. Ditën e mirë.